السلام عليكم. المجيب është emri i radhës i Allahut lartësuar për cilin do të flasim. Ky emër rrjedh prej foljes Job ose foljes Ijabe, që e ka kuptimin të përgjigjes pozitivisht ndaj kërkesës së dikujt, apo e ka kuptimin që të përgjigjesh lutjet. Ti përgjigjesh lutjes së dikujt i cili lutet. Dhe është pikërisht Allahu i lartësuar El-Mujib, ai i cili është përgjigjesi i lutjeve të njerëzve të cilët luten kundrejt Allahut i lartësuar për nevojat e tyre. Në Kur'anin fisnik, Allahu i lartësuar thotë që është fjalë e profetëve të cilët i janë drejtuar popujve të tyre për të prezantuar pikërisht Allahun e lartësuar dhe thotë në Kur'anin fisnik fastaghfiruhu thumma tubu ilay inna rabbi qaribun mujib. Kërkoni falje ndaj Zotit tuaj dhe ktheuni me pendim tek ai se padyshim Zoti im është ai i cili është afër dhe u përgjigjet lutjeve të juaja. Pra, pikërisht Allahu i lartësuar është Mujib dhe e jep shansin që njerëzit të pendohen nga gabimet e tyre duke u drejtuar atij me falje dhe duke thënë o Allah, më fal mua për gabimet që kam bërë deri më tani dhe tashmë do të filloj një jetë të re dhe është Allahu i lartësuar me emrin e tij El-Mujib i cili e jep përsëri një shans të ri në jetën e njerëzve. Ky emër është prej emrave të cilët në fakt njerëzit për të plotësuar nevojat e tyre, dëshirat e tyre, duhet t'i drejtohen Allahut të lartësuar dhe të luten tek Allahu i lartësuar me anë të këtij emri. Pra, njeriu mund të lutet për nevojën që ai ka, për dëshirat që ai dëshiron t'i plotësohet dhe në fund lutjen e tij mund ta mbyll në këtë formë dhe të thotë: "O Allah, ma prano ti mua lutjen, sepse ti je El-Mujib, ai i cili e pranon lutjen dhe nuk e kthen kurr pas atë pa pranuar." Allahu i lartësuar në fakt me emrin e tij El-Mujib, që në fakt dëgjon lutjet e njerëzve, ai nuk ka nevojë që njeriu ndoshta edhe të flasë, të nxjerrë zë dhe të përgjërohet ndaj ti për të kërkuar atë çfarë ka nevojë, që në fakt këtë duhet bëj robi, të tregoj për ultësi ndaj Allahut lartësuar, por Allahu i lartësuar në fakt është El-Mujib, ai përgjigjet qoftë edhe zërit të zemrës, kur njeriu ka diçka që në fakt e preokupon zemrën e tij, ai pikërisht ajo mund të kaloj si një lutje drejtuar Allahut të lartësuar dhe ai me emrin e tij El-Mujib e pranon lutjen e robit të tij në të gjitha ato nevoja çfarë ai shpreh kundrejt Allahut të lartësuar. Ky emër në fakt na jep një tjetër qasje që neve të kemi një dritare për të mësuar në fakt se çfarë duhet bëjmë neve që të na pranohen lutjet. Pra, si mund të na pranohen lutjet? Me anë të emrit Allahut El-Mujib, çfarë mësimesh ne mund të nxjerrim që neve të na pranohen lutjet? Dhe në fakt ne kemi një ajet të mrekullueshëm në surën Bekare, ku Allahu i lartësuar thot: "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun." Do të Allahu i lartësuar se kur të pyesin ty o Muhammed në lidhje me mua, thuaj se un jam afër dhe jam përgjigjës i lutjeve të atyre që mua më luten. Por kushti kryesor që të pranohet lutja, thot Allahu i lartësuar, "Falyastajibu li wal yu'minu bi." Edhe juve duhet më përgjigjeni mua dhe kusht kryesor është më besoni. Në çfarë aspekti të më përgjigjeni? Ashtu siç Allahu i lartësuar i përgjigjet lutjeve tona, edhe ne duhet i përgjigjemi urdhëresave të Allahut të lartësuar. Ne duhet i përgjigjemi urdhëresave të cilat kanë bënë me praktikimin e farzeve ditore apo punëve të mira në përgjithësi dhe në të njëjtën kohë ti përgjigjemi Zotit me mos praktikimin e atyre ndalesave të cilat Allahu i lartësuar neve na i ka vendosur në jetën e kësaj bote. Prandaj njeriu prej përgjigjeve kryesore që të tregoj një
qasje pozitive ndaj emrit të Allahut lartësuar El Mujib që të thot po edhe unë si rob po përpiqem që ti përgjigjem Allahut të lartësuar, atëherë fusha e veprimtarisë së veprave të mira është shumë e gjerë, siç mund të jetë sadakaja, siç mund të jetë ndihma e njerëzve në nevojë, siç mund të jetë sjellje në mirësi dhe në butësi ndaj njerëzve dhe shumë punë të tjera të cilat janë të kënaqur tek Allahu i lartësuar që ti në fakt tregon përgjigje ndaj kënaqësisë së Zotit, ku kjo kënaqësi gjendet tek punët që ai i pëlqen dhe ti i përgjigjesh duke i bërë këto punë dhe në të njëjtën kohë qëndron larg veprave të këqija të cilat Allahu i lartësuar i urren që të praktikohen në jetën e besimtarit.